Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë aktualitet. Do të diskutojmë në sekrete VIP-ash, një ngjarje e cila duket se tashmë ka rëmbyer vëmendjen e publikut shqiptar. Pritej Big Brother VIP u përfol shumë për moderimin e tij apo edhe për personat që do të hynin brenda. E me sa duket tashmë çdo gjë është zbuluar, janë zbuluar konkurrentët e parë, nga vin, kanë filluar debatet e para, një fenomen i cili tërheq anormalia, tërheq debati, e duket se media më pas e promovon për çështje më tepër klikimesh dhe fitimesh pa diskutim, por duhet thënë që është tashmë të paktën për realitetin shqiptar, një fenomen që i gozhdon para ekranit, le të themi masën. Me mua në një lidhje Skype, Entela Binjaku, sociologja e njohur, mirë se vjen Entela, dhe mi kesh e imja dhe emisionit, sigurisht. Kënaqësi që të kam në studio. Tani, për te ngjarjeve sociale që Shqipëria është e mbushur plot, që nga dhuna në familje, dhuna ndaj grave, na takon të flasim edhe për fenomene të cilat duket se na argëtojnë. Edhe nëse na argëtojnë, pse na argëtojnë kaq shumë se ky është sensi. Tash kjo anormalia duket si një peshkim i mirë nga media për të fituar para. Pse na pëlqen të shohim njerëz që debatojnë ndonjëherë për gjëra banale, të bëhemi simpatizant të flak të tyre. Madje t'i shkojmë deri tek dera e emisionit dhe pse jo t'i dhurojmë foto, t'i dhurojmë dhurata, e këta njerëz më pas bëhen imazhe publike, e këta njerëz më pas fitojnë miliona para. E ndërkohë, kemi disa njerëz të tjerë që punojnë, presin rrogën mujore, janë të kualifikuar në pozicionet e tyre, ne themi që si ka mundësi që kjo ndodh, por ja që kjo ndodh. Pa. Mendoj që programin e fjalë është i provuar në shumë audienca si një program që prodhon shumë shikues dhe si till i sjell mjaft ardhura televizionin ku ai prodhohet. Ndaj, nisë nga këto dy premisa paraprake, edhe formatin në Shqipëri, nuk ka bërë që tjetër përveç se ka përqafuar një format televiziv mbi dy siguri, pra, numrin e lartë të shikuesve dhe të ardhurat e mira që ai krijon. Në vendin ton, kjo mund të përkthehet edhe në një numër të lartë ndjekësisht të rregullt të këtij formati, të cilët për shkak se ndonjëherë nuk kanë me se ta mbushin kohën, ndonjëherë tjetër gjejnë tek personazhet që janë brenda formatit pak nga jeta e tyre e përditshme, ndonjëherë për shkak se e përditshmja përngjan shumë me të përditshmet e personazheve të ndodhur tani më në këtë format televiziv, për shkak se ndonjëherë situatat aty bëhen aq stimulohen aq shumë nga prodhuesit ose nga ata që e drejtojnë formatin dhe nga vllai i madh i ashtu quajtur, saqë i çon këto situata drejt intrigave që është e pamundur të mos jenë interesante për një fashë caktuar njerëzish. Natyrisht në shoqërinë tonë ka njerëz të cilët ushqejnë këshëri për jetët e të tjerëve, ka njerëz që janë të lodhur psiqikisht, duan një format të thjeshtë, pa ngarkesat që shfaqe përditshmja. Ka individ të tjerë të cilët këto personazh i kanë ndjekur edhe më parë sa ata të hynin në këtë format dhe vijojnë të jenë të lidhur me ta. Ka në shoqërinë tonë individ të cilët vjen mbrëmja ose e përditshmja e tyre është me pak angazhime ose as pak angazhime dhe si të tillë kanë kohë mjaft që t'i kushtohen një formati që kërkon disa orë rresht ose orë të tëra për të mësuar se si vijojnë ngjarjet.